E vërteta është që ne përpiqemi, edhe unë që po flasë, ju që po më dëgjoni, një secili prej nesh ka kusuret e veta. Siç mundohet edhe të përpiqet të bëjë disa vepra të mira. Në këtë botë ku jetojmë, megjithëse janë 7 miliardë njerëz, shumica janë aty ku jemi ne, midis veprës mirë edhe afër mëkatit. Midis diturisë edhe ignorancës. Midis dritës edhe errësirës. Midis gjërave të dobishme dhe kotësisë. Prandaj pejgamberi Muhammed alayhis salam në ëndrrën e famshme ku takon Ibrahimin alayhis salam e shoqëronte Xhebrail Emini. Edhe shikon disa njerëz real fare që kur i shikoi e thot në anën e djathtë ishin shumë të bukur. Shumë të bukur. Kur e kthenin kokën në të majt, s'kisha parë fytyrë më të shëmtuar se sa ajo. Dhe e ka pyet Xhebrail Eminin. Ka thonë, kush janë këta? Tha, o Muhammed. Këto, tha, janë ato që kanë përzier veprat e mira me të këqijat. Pra më qofë se po vlasim sot për 7 miliard njerëz, rreth 95% e botës është këtu. Pra midis mirës edhe midis, kjo është luftë. Biles, biles, po të avancosh pak. Kur jetë duke bërë keqë dhe e mbaron të keqen e ndjen helmin e saj, do të bëhesh i mirë. Edhe kur jetë duke bërë mirë, fillon nga cmonë pasioni dhe do të bësh keqë. Kjo është njeriu.